Pasi mori këshillën që t'ikte për t'i shpëtuar vrasjes, u nis drejt Medjenit, alayhi salatu wassalam. Dietarët kanë thënë se kur njeriu është mes dy mundësive, o të qëndroj në vendin e ti dhe të vritet, ose të ikë në i vend tjetër, duhet t'ik në i vend tjetër, për shpëtuar vetë. E dyta, në qovë se njëriu është para dy të këshijave, dhe njëra për tyre do mos do të ndodhë. Atëhere, duhet të shmang të keqen më të madhe, dhe të pranoj të keqen më të vogël. Musaj a.s. ishte mes dy të kësijave. Njëra ishte vrasja, që ndronte në Egjipt dhe të vritej. E dyta ishte mërgimi, largimi nga veni i vetë. Dhe kjo e dyta ishte me lehtë. Largohi nga vendi i vetë. Që zjollit largohi nga vendi i vetë dhe bori hijret. Musaja a.s. nuk e dinte rrugën për Medjen. Dhe i lutë Allahut subhanahu wa ta'ala që t'ja tregon të rrugën. Asa Rabbi e jehdemma të vëgjahë të lka e Medjene, kala Asa Rabbi e jehdieni se va e sëbil, tha shpesoj se Zotim do të mëllëzoj rrugën e drejt, të gjej rrugën. Kanë thënë djetarët, nëse njëriu është në mëdyshje mbi një qështje, zdi si të veproj, apo nuk di si të shprehet. Ka nevoj për këtë qështje, ka nevoj që ta vënë zbatim, ose ka nevoj që ta shprej, apo ta të regoj atë. Në qovë se e kërkon të vërtetën në këtë qështje me qiltërsi, dhe i lutët Allahu që ta të regoj të vërtetën, Allahu lartësuar, dhe të kam e atë regu. Pra njëriu duhet që t'i drejtohet Allahut me qiltërsi. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala dhe t'ja tregoj të vërtetën. Mirëbërja nda njërzve, sidomos nda njërzve të paaft, është një nga moralet e bukurat pejgamberve. Muslimani duhet bëj mirë me sa të ketë mundësi. Ka format të ndryshme bamirësia. Musaj a.s. kur arrin ke pusi i Medjenit, shikon ca bari që po nxirrnin ujë nga pusi për baktitë e tyre. Ndërkaq, dy gra po ruanin baktitë që mos përziheshin me baktitë e barive në një anë, në një qoshë. Edhe i pyti, tha si e keni hallin ju? Sa ne nuk u japim për të pirë baktive, deri sa t'ikin barit. Këtë reguan dhe shkakun pse kishin dalë për të rrit baktit. Than, baba jo në është burë plak i dobut. Nuk merët do të me ruajtjen e baktive. Dhe nuk vjen do të ke burimi ose ke pusi për të dhënë atyre për të pirë. E buna shejhun ke birë.
ishin femra të turpshme, të kishin dal nga shpia, se kishin nevojshme, kishin nevojt punonin, të mbanin familjen. Këtu të regon Musaj a.s. aktin e lartë të bamirësis dhe të dhemshuris. Musaj dihet që ishe i fort. I mori baktit dhe u dha vetë të pinin, zori ujën, u dha të pinin. Këtu ato kuptuan dy gjëra e para që Musaj ishe i fort. Jaft për punë. E dyta, ishe dhe i besushëm. Musaj nuk kërkoj asin gjamë për tyre. Bëri këtë gjamë të mija dhe s'kërkoj gjamë. Pra ndaj vlezet mos ngurojmë të u bëjmë mirë njërzve, sa do pak qoftë e mire që u bëjmë. Qoftë dhe njërzve që s'kemi asin lidhje me ta, që nuk i njohim fare. Të bësh mirë dhe njerëzve që nuk i nje, në rrugë, një semafor. Edhe njerëzve që nuk i nje, se Allahu e di se si të shpërblen. Dhe të mira të bësh njerëzve duke synuar fytyrën e Allahut, të presë shpërblimin e Allahut në dynjë dhe në ahiret. Pra Musaj a.s. ndihmoj, njerëzit, ndihmoj dhe njerëzit, dhe këtu ndihmoj dy femra që s'kishin mundësi. Turpi ka qenë një nga moralet e bukra që njerëzit e ka njohur brez pas brezi. Kuptohet qartë që këto dy femra ishen të turpshme. Ato nuk përzieshin me meshkujt që ndronin anash. Ato treguan dhe arsyen pse kishin dalë nga shtëpia, se kishin nevojshme, kishin nevojë për punë. Shpërblimi i njeriu për të mirën, për nderin që të ka bon, gjithashtu është një nga moralet e bukura. Ato kthehen tek babai i tyre dhe i tregojnë se kush i kishte ndihmuar dhe ai kërkoi që ta shpërblente Musajin alayhi salam për këtë të mirë, për këtë nder. Të shpërblesh një njeri që të ka bon mirë. T'ja njohësh nderin, njeriu që t'ka bon nder, është një moral i bukur. Një njohja është gjë e mirë. Nëse dikush në ka bon mirë, t'i bëjmë mirë. Nëse në ka bon një nder, t'ja kujtojmë nderin. Dhe përpiqemi, t'i bëjmë edhe ne nder, t'i bëjmë edhe ne mirë. Kjo është moral i bukur. Kur njeriu është në një hall, kur t'i lutet Allahut, përmend vështërsinë ose hallin që i ka rënë. Si një mënyrë tawassuli për afrimi ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka disa mënyra afrimit tek Zoti në lutje. Ti lutesh Allahut duke përmend emrat dhe cilësitë e tij. Për shembull, o Allah ti je falës, më fal. Për shembull, ti e pëndim pranuës të wab, të pranuë të uben. Një mënyrë tjetër është përmendësh ndo një pun të mirë, që ke bo vetë për Allahun, që është të regimi aty e tre vetave, që u strahuan në shpel, dhe një shkëm u azyri zuri grykën e shpelës, dhe se cilit për tyre, përmendi një pun të mirë që i kështë bo vetëm për Allahun, Djetarë thonë se një nga mënyrat e lishme është edhe përmendja e nevojës për Allahun. Përmendësh lutje që ti ke nevojë për Allahun.
ti je i dobut, dhe ty të ka rënë hall. Se Musa i alayhi salam tha, qala rabbi, pas i maroj punë këto me baktite këtyre dy grave, edhe shkuan ato, s'kërkoj shpërblim për tyre. Nuk kërkoj shpërblim për tyre. E boni këtë mjërësi pa kërku asë një shpërblim. Pastaj vajt në hijen e një peme, edhe ju drejtu Allahut, nuk lypi. Por, ju drejtu Allahut, fremtu mbështetje të fortë ka Allahu subhanahu wa taala. Qala rabbi inni lima enzelte ileyje min khairin faqir. A i tha, zotim, unë kam nevoj për mirësin që do të më zbresësh ti. Kam nevoj, përmendi nevojnë më fjallë. E Jubi a.s. kër ju lutë Allahut për shërim, përmendi smundje që i kështë prejkur. Enni meseni adhurru. Mua më ka prejkur smundja. Dhe ti e më shirua si më i madhë. Kështu ju drejtu Allahut subhanahu wa ta'ala. Ata tre vetët që ustrehua në shpet, përmendin lutje punën e mirë dhe gjithashtu përmendin dhe halin që u kështë ranë. Thanë, na hiqë këtë shkam që në ka bloku, na hapë. Pra një nga mënyrët e afrimit e ka Allahu është të përmendësh gjendje në rënduar, që të ka prekur, halin që ke, dobësin dhe nevojnë që ke për Allahu, se realiteti robit është nevoja për Allahun, për ulje ndaj Zotit, subhanahu wa ta'ala. Nëse njëri u bën një ibadet për Allahun, pa kërkuar shpërbim të kësaj bote, dhe pastaj i vjen një e mirë e kësaj bote, për shkak të këtij ibadeti, kjo nuk ja pakëson shpërbimin. Musaj a.s. i kishtë ndihmuar këto dy gra vetë për hirtë Zotit, dhe nuk priste për ty e shpërblim. I vjen shpërblimi, e threti ati i tyre të shpërblente. Kjo i erdi mjësi nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo nuk ja pakëson shpërblimin ropit. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala që të e bëjtë të dobishme këto që e gjuam, alhamdulillahi rabbil alemin, Allahu e shpërbleft.